Miq të emisionit për tetra ditës, sot kemi ardhur në periferi të Tiranës. Shumë pak kilometra kemi udhëtuar nga Tirana drejt fshatit Pllumras. Ktu ndodhemi në një kodër ku kufizohet Pllumrasi me Fradheshin. Një fshat që siç duket nga pamjet filmike, me pamje magjepse. Për zonën e Fradheshit, shumë pak larg nga Tirana, për të ardhur deri këtu na ka sugjeruar miku im, shoku im, Kreshniku. Kreshnik, pse na sugjerove për të bërë një weekend këtu në Fradhesh? Rrath patjes syse thjesht. Është respekt për kamerën dhe për ty. Kjo është shumë afër Tiranës, është një zonë për mendimin tim shumë relaksuese. Është gjitha edhe rruga, siç e pe vetë, rruga shumë e mirë, e asfaltuar. Ka nevojë për zhvillime të vogla. Këtu afër shpella e Pllumras është pak nga krau tjetër. Aty po do formë tjetër për shkuke shpella Pllumrasit, si sot se ne kemi harë për tjetër gjë sot. Po është një zonë që mua pëlqen shumë. E kam shumë qef dhe jam pasionant i natyrës me pak fjalë edhe nga vetë origjina ime, vetëm me malin edhe me pëlqejmë malin. Një shoku im këtu ka hap një tip ferme me pula dhe shpesh herë fund javë vim këtu, argëtohemi, kalojmë, ham në i pull, pim në i birë, në i verë, varet nga dhe nga të zonës. Është një vend që të frymëzon. Banorët janë lërgu, lërgu, ky fshatik jo në tu s'ka as ujë, as gjë, është shumë vend i thatë. Qaj mungon t'i fshatë? Pa qaj mungon, bo si investa asnjë. Asnjë si investa për fshatrat. I kanë braktisë si kohën e luftës. A në më kohët luftës ka qenë këshorë. Vetëm marrin votat dhe ikin. Edhe as pyet njëri për ne. Këtu ka pasim po prodhim i madh, që çaj ka pasim po. Tu s'ka si gjona. Tash jo që në buk po s'ka, si iku punë bukës po. Uj. Rrug. Po ikin njerëzit. Po shpesh krefin tokën gjithë po ikin. Po në njëri. Ujtja që e kryesore, ma të na që kemi ngejtë këne që i kujtu. Po pëse ka një këmë në shatë? Po i gjithë s'ka, s'ka ujtë, s'ka gjona, s'ka. Qëfa më ndonë se në të zonë duhet vërë dorë pak shteti? Sinqerisht, për mendimin tim, kjo zona këtu, si që e shohim ne, ka nevoj për investime tila. Këtu nuk ka shkollë. Është një shkollë shumë largë. Edhe banorët, nuk ka se janë largu gjithë. Janë banorët, merë më bëjësit, vogla, më gjërat vogla, por nuk kanë ujë. Pa më shumë se ujë është shumë afer, është lumë këtej, është lumë i Tiranës më atënë, është Erzeni, pak më tutje. Si zonë ka ujë, po do investim. Këtu nuk ka shumë banor, ka një drejt Tiranës, drejt zonave më të mira, më shumë.
dhe këtu në raf parë një herë ka qenë rruga. Rruga drejt këtu është e bërë me asfalt. Tash ai fshati tjetër nga Kloika nuk ka rrugë të asfaltuar, më shumë rrugë e keqe. Mu po them të që kom që ne nuk kërkojmë një gjotë madhe, kërkojmë ujnë në baditës, në vinë, marim votat e në s'na shofim me thyjë më fare, se qërë bërë, të më këtë vetë. Pra ne që s'ke asë s'ke që folë, toka ka iku, to ka asë ka për ta përnu njëri më, pa ikin njerëzit kërtë. Jënë bezdis njerëzit, nuk ka më, jënë bezdis, pa ardhë dherë këtu, që s'ka kur shkoj më. 33 vjetë, u shkatru qërqe, iku veni, u shkatru qërqe. Pse u shkatru në zinë, pse ti shkatrush? Fshati, ku shkën shkën? Shkën në Kloik. Sa largë? 3 km, rrugë e pa shtrume. Që shkollë më rëbur, që shkollë? Ata pe i myllin shkollët fare këtu, se s'ka kalemoj më rëti. O myllë shkollë, tu s'ka shkollë fare. Ati kënë eja 4-5 kalemoj në fillores, në atë e dul me myllë. I qëjmë me i qu kalemoj në Kloik, të rrinë 4 orë të presi kur të vi fugon i linjës. Aftota, a bi shi, a bi bora, a bi gura, do me ditë njeri fare. Hi, qëfarë, si këtë nuk ka bova ki. Shkollë s'ka kalemoj. Ata të rritë kanë rikë. Kushtë të bojë kalemoj? Pleqëta. Nuk ka njërë vetëm pleqë? Pleqë e ka. Shkollë s'ka. Ka qenë shkolla fillore këtu, është mëllëfare dhe është dhe tjetër në gjimnazin në Kloik edhe ajo është drejt përfundimit, drejt mbylljes. Po, shkolla ja kam në Qunin këtu. Qunin shka mund Kloik, atje në mërzitët, thot atje, se s'ka vi fugoni, vi fugoni shumë. Nisët, jo, vi në të, rritë dhe në të atje. Ta s'kanë dash me bo vetë, partijit e re kanë prish. Një që ka pas interes, me ka prish pra po partijit. Qëfar du të bëjë shteti për këtë fshatë? Rrugë më asfalt në përmale t'i bojë. Se në gjitha e teknologi më bojë, para s'ka pas të teknologi, ka pas lollë e rrugësh. Si thuti. Me qaj vati t'i do? Po qaj vati si mje më shumë me kanali, mja ko t'u bationi këtu. Që vje, ujti... Pa ujt? Vje, dhe këtu kështë pinjë në vje. Ma tote nuk shko mu. Ora, pa janë smuar rëptën e më Tiranë, po 8% e Tiranësit janë smuar rinë spital. Nga are keqë. Këtu are në shpasë? Por, këtu are pasë, këtu këtë naqë, unë s'rim Tiranë, unë nuk shko një më Tiranë, kam 4 mu që kam qenë Tiranë, shko erë. A në thajmë ka kom netë ati të që kom netë ati. Për shembull me punu një tokë, donë gati 50-60 me lek me punu i dëllëm tokë. Kështu që nuk ke asë i farë të ardhërë. Ska të ardhërë. Nga toka që do marrësh. Plus si tjenë ato të shmime që kanë qenë më përpara, për punimi në freza e gjdo gjo, mirë. Po me këto që janë po të ashe. Këtë jo nuk e di. Se si të shkoj që punë e jonë, dhe ikin e dhe ikin. Ne, ja kom qunë, ja i bogë. Ska asë kopësha, dhe ikin e esërej. Dhe ike se s'ka kur shkoj, kopër s'ka, jo, që dhe boj? Si, nuk e ti, jo, që të them, jemi të bezishëm, nuk, dhe i këtu në gardhë. Kush është apeli ju? Qërë apeli mërë, për nuk ka apel mo, se nuk ka për të boj jo njëri, s'ka për të dhu dorë njëri i fare. Plasëm ne, apeli, këty bo apeli, ore janë i në regullon e rrugën, i rrugë, fshate, dhe bo dhe me, gjithë, vishë të shof lumen shfare. Së më kalësh me komo, jo më që të kalësh. Vinë, kur vje fushata, vinë i hedhë një qikë qakullë aty, në ajë më keqë. E kryu ujtë i ikë në fretë, o më lërje madhe. Nuk o t'i pyt njeri. Pyt njeri për ne mo. Ka marë funë e jo. Fushatër për balë, këtu janë shumë fushatat bukra, për s'kanë rrugë.
u mungon rruga dhe ai fshati përtar këtej në Tiranë duhet të shkojnë në Elbasan 2 orë më rreth rrotull, në kushte këto shumë afër. Vin shumë turista, edhe thonë që është shumë vend i mirë, shumë vend i bukur, vin njerëz thonë a shitet kjo tokë, a shitet kjo tokë, në fjalë është shumë vend i mirë. E pëlqen sezon. Tu po erdhi ujtja jemi në rregull. S'kemi nevojë për shkuas Tiranë. Kemi nevojë për relax. Në ajo zhurmë Tiranës, trafiku, pallatet na lodhin shpesh. Edhe gjej këtë rahatin këtu. Edhe pse pak kilometra nga Tirana, ky fshat është braktisur për shkak të mungesës së ujit të pishëm, ujit vaditës, si dhe mbyllje e shkollës, ku kalamajt e këti fshati janë të detyruar të ikin kilometra larg për të marrë mësimet e duhura. Miru takofshim në emisionin e radhës.